këtu shabaton. Na kena një që këtu ka tonu formu për një tre vlazni, dhe? Qashtu. Apo na i kalzën që të farë historie? Po, shka të dish? Tre janë konë kanor pej Pukës, Shqipnis. Pej Pukës, po. Dë kanor që të në, si të i kanë bendos tre ujit, thujnë. Një varveni është handarat që ka. Po. Dajtë hajtë sërë kanë zonë vend, dy vlazni. Njo ka metë në Lapushnik. Njo në Lapushnik, dy këtu. Gash, shka ka të Lapushnikit. Mi po, ta të të shkep shumë se bep tereni i kesh, veni, së një ka boj dore. A në Lapushnik thujnë, gash ka shumë. Qështu. Po. Se aty veni maj mirë. E, këtu thujnë i kanë vendusën për androsit e në ordhë. Që aty apshe një kuë tërko bregi punonit, ti se vojnë. Po. Mirë po është kaku i ujt, aty uj, tash një uj po kaku dush. Po. Se me pun pa me së burgija peqesin. Ty nëherë, kanë lip ku ka uj, kruje që si farveni. Ty është kaku i ujt, hajt hajt që në tërjek. Edhe, thujnë i kanë nu, kolibat që tu, ku që është mija që aty. Po. E hajt pe aty i kanë shku nalt. Shekujem shpijat nalt. Po, nalt, po. Atje, unë atje kum linti, atje nalt. Atje ke linti. Po që miron 58. 58. Po. E që atje janë besimit katolik, ha? Besimit katolik. E pse rrot ju këpusht? Ha? Pse rrot këpusht? Po pak ma mirë, po zita. Ma mirë, po. Atje nalt, do e shumë problem. Shumë problem. Ullë që ka pos atje. Po. Po problem i ullës. Se për uj ka pos dhe punore në konë. Amo ullë nuk ka pos. Edhe jo në një tri shpija bajlive të thire që ka, që të më nërë, nuk duhe këpi shpijeve që aty janë. Qështu këmë një në ardhë, tashtu me metnime, që se këmë zatit, të kanë qenë, që shka në ardhë, na nuk mujna me ndryshu gjendje. Po, për i vana, shako, po, që shkini një? Tu, saj, flitë të që e pisëria, punë të shekullë e 16, musliman në Evropë s'ka pasë. Po, Turki ka këthy. Ka pasë, o ma arët. Në Evropë? Po, po. Taj ma e në nështetet, atje nuk mu me thonë diçka, po, në Evropë nuk ka pasë. Po, thua. Po, Turki, a, ti mërë në historijin, në cuhe, në historijan vete. Ka të tonë, historijan që një historijim. Por e këta, jënë mi këthy kretë, jemi metë, jemi musliman. Ta hajtë, hajtë, jënë këthy. Shumica, besimin katolik, e shkoku edhe pak, që shkum një une, shkum zatet, shkoku edhe i martesa pak. Jënë martu me, në tonë me janjeve, në tonë se që atjetë në kretë borimin e jetës, e këtë i posë me janjeve. Marë atë që mërë, që një janjeve. Djathë, domel, këtë një njëvë të i qumë, këshit atje, se ta janjeva au kune fort. Na dva. Ske po së ishin tjesht të nëherë, gurme që një njëvë të plasë si këthe. Gurme. Që janjeva li ti morin. E to e me janjeva të umojt e hajtë e kanë bo martesa, a janë këthy. Dyso ashtu, mirë po na e tim, që sërinë që jem një gjoki. Edhe, ske por farë konfliti, por farë kur gjësë. Na që peshë e punë sërë. Mirë, që qërë. Me rëndësi shqiptari jemi. A? Me rëndësi shqiptari jemi. Po, shqiptari, qashtë. Shka honë, kushka honë ai gjeshvishta, kushka honë... Mësko shqiptari kisha gjamia, feja shqiptari të shqiptaria. Shqiptari jemi, me rëndësi shqiptari jemi. E na për festa? Shkojmë, po më shua. Dhe vinë. Edhe vinë. Vinë. Për Bajram. Po, për Bajram, vinë. Vëllohi, qërën Ramazan. Këta, a besët që cigare në rësitë e nuk e kallë. Nuk e kallë, no. Dëruat, na e dikim qajsoni nusë, sa e si besimit katalik. Mirë, po cigare në rësitë e nuk e kallë. As me hongër, as me pi nuk për në rësitë e. Ruën. Na e një që ruët, po e respektat. No. Se, sa shka më rujtë, nësi tham kur gjonë, për veti një një ofën një për veti. Nësi tham atina pse. Mirë, po e respektat. Po, dhone, e respektoj. Dashë unë shkoj, punoj shahekër, me pëvekër, akum punu, beshter. Ata me orë, tri hendite rejë ku muhë në kishë, se unë i kishë katalike në beshter.
Se reke ku mua ta, një minutë më nalësa. Se kur kërë thirë u gjatë zonin, më nalë. Respekt është. Qashtë o dhe aty danë, ku muna unë të takë, e respektoj. Lutje zutit,